demokratike pa zyrtarëve. Ne besojmë në pafajsinë së cilit është një parim i drejtësisë, por është parim tjetër ndarja për shtetin, dhe ne duhet të besojmë me punës drejtësisë edhe të prokurorisë. Kem pas kë edhe shumë raste të tjera, sa po pamë në gjitha ballinat e medjave, kem ka filluar një hetim ndaj ministrit kësaj qeverie VVLDK, zotit Vitia, për tenderet dhe keqpërdorimin e tyre që ka bërë në kohë pandemie. Mandej kem në shumë komuna raste të tjera, cilat do shta gjatë emisionit do t'i përmendim, po disa që janë ma të rënda, për shumë është nëzot duke morë mitë laj kryetarit të komunës Vushtre, zotit Gjafer Tahiri, edhe për atë domo ka egzistu një arrestime, mandej është procedura duke zhvilluar. Kem tre drejtar të drejtërisë komunale në Prizren që edhe për kundër akt akuza kanë vazhdu të mojnë postet e tyre të drejtarve. Mandej kem sa domo një lajmë që për se cëtën qytetarë, bëse ajo shqetsus ku kryetari komunës në Prizren, më të Aras Kuka, jep 6 tender asambleistit vetë, firmes Shabanaj për ndërtim të rrugëve, pra edhe kem pa dhe shumë keqpërdorime gjatë pandemisë, blerjet që nga maskat... Të ma po i përmendni vetëm subjekte tjera politikës, po përmendni asë politikës për të kërë? Unë nuk besej që mund ju kujtuhet në i rast në dy mandatet e kryetarëve të komunat PDK-s pas nivel që ndruar që kem pas në i rast asë në i përflitje të zyrtarëve të ndruar të PDK-s. Ka disa që kanë si ndakuzuar... Shumë me qëmë kësha bisedu me ta. Në cilin mandat në nglinim në pozitë. Po janë, super pashë, ota distance, që malë Mustafa. Në gjithë rastet, kur ne kem pas dyshime për korupcion, për kunder që, si që tha zoti Bislimi, gjykata ka vendus të favor tyre, ne si parti politike nuk i kem brujt. Pak të njëm distancu, i kem jek nga listat, kem kërku lirimin e postëm nga ta, pra kem mor hapa këtë ndryshum, karshi partive politike tjera që një pjesë po munduen që të thujnë që nuk janë zyrtarë tuën, si që ndu dhe rastet me vetë vendusjen, ose pjesë tjetër që direkt po munduen të hynë dërhynë drejtësi, edhe të pëngojnë drejtsin, drejtsi që do mund zgjede dim që në pjesën matë modë është temeluar nga këtu subjekte politike për cilat vetëve t'ju për akuzojnë. Zoti Musliu, a janë imune subjektet politike dhe ka pra të një që sështë korruptua në një tjetër që ka me te për korupcion? Êshtë fatkeqësi e madhe që në Republikën e Kosovës sistemi i drejtsin